radiotelevisjon inte utan men nu kunde ni intervista. Vi sånt att det flas in för som succes är kung och kompositioner. Men är det sånt att këngëtari, Korab Shaqiri dhe Leotrim Gashi. Mirë se jetë dhe faleminderi që jeni sot me neve. Mirë se jetë. Mirë se jetë. Do na tregoni si është kjo verë për ju dhe si jeni duke kaluar, si ka filluar? Korabi fillimisht. Faleminderit shumë. Fillimisht unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë e veçantë, në këtë vend të veçantë ku edhe sot, më thonë, kemi kënaqësinë çdo herë të jemi këtu. Unë me Ulqinin jam i lidhur shumë ngushtë, jo vetëm verës, por gjatë gjithë kohës, unë e vizitoj Ulqinin çdo herë, por, sa përket verës, vim, kemi angazhime, por shumicën e rasteve ne gjendemi në Kosovë, në Maqedoni dhe në Shqipëri, por asnjëherë Ulqinin nuk e lejmë. Leotrim, na tregoni pak. Në Ulqin, Korab është pak më i madh se unë, kështu që kjo mundet me folë që ma shumë për historinë e Ulqinit. Sigurisht që është një vend shumë mirë edhe unë kam fillu vonë me orë në Ulqin. Do na me thonë realiteti mirë, po edhe qamë të në që ka Ulqinit se njerë me ti në zemër është ko gja problem tani me u largu prej ti. Sigurisht që si që tha dhe Korabi, angazhimet tona që të verës me shumë janë në Kosovë, përshka këtë dasëm, përshka këtë grupe të qarëve që të gjithë vinë, sepse dije që çdo familje e ka nga një familjar jashtë dhe është e kua kur ne edhe i presim. Mirë po, sigurisht edhe pushimet edhe vizitat nuk mungojnë, sepse ne të vetmin det e kemi, do më thonë, në Ulqin dhe Shqipëri. Kështu që është kënaqësi për mu që jam këtu edhe me angazhimet me muzikë, po edhe si pushus. Faleminderit, kënaqësia është edhe jona dhe shpresoj që kjo intervistë do na kaloj shumë këndshëm dhe do na tregoni për të rejat e juja dhe si jeni duke kaluar. Por Korab dua të pyes ty se na tregova që je në Ulqin nuk je shumë herët dhe na trego si nga këndvështrimi jot si e sheh Ulqinin prej kohës më të kaluar dhe tani. Unë në Ulqin kam marrë si fëmijë. Në disa rajone, në disa plazhat e Gjinit, ne kemi shfrytzu kohën, kur edhe babi këndonte në një nga vendet, tash nuk e mbajmë as si kam pasur në atë kohë, dhe unë e di Ulqinin qysh prej botës. Ulqini nuk ka ndryshuar shumë në bazat e tij, por një gjë që duhet teksuar dhe përmend, ashtu siç e tha edhe Leutrimi, është ngrohtësia që t'japim këta njerëz kur vjen në Ulqin. Është shumë e vërteta e që tha Leutrimi që po t'hyrin zemrë. E ka pak a shumë, unë mendoj që e ka një gjashmëri me Prishtinën, sepse Prishtina e ka të njëjtën gjë, po t'hyrin zemrë, edhe shumë shpejt t'hyrin zemrë. Edhe Ulqini e ka të njëjtën gjë. Unë Ulqinin e mbaj mend si fmi, plazhën e vogël, plazhën e madhe, por edhe këtë pjesën këtu, kur këto lokale ose kjo pjesë nuk ka qenë e ka qenë zhvilluar, por me këta njerëz, me ulqinakët, kam një lidhje të ngushtë, për arsye sepse unë edhe si student në Tiranë kam pasur cinera ulqinak, kështu që kemi kalu jashtëzakonisht mirë, edhe zakonisht ose vazhdimisht ndëgjohemi kur ka festivale, kur ka koncerte ndryshme, marrim pjesë, ata vinë në Prishtinë, edhe është kënaqësi shumë e madhe të bashkëpunosh dhe të rrish edhe të miqasohesh me njerëz nga Ulqini. Dhe më e veçanta është mënyra që flasin gjuhën shqipe. Mm-hmm. Pak kosovarçe, pak si shqiprisë dhe kanë shumë të veçantë. Dialekti. Patjetër e kemi ne atë sepse jemi edhe shumë të afërt edhe me Kosovën dhe nuk kemi këtë ikje masaje. Jo veç këngëtar, por edhe profesor muzike në Fakultetin e Prishtinës, fundi jeni vlerësuar edhe si doktor i kompozicionit. Cili është mendimi yt për muzikën shqiptare kohët e fundit? Po, absolutisht, muzika shqiptare është, nëse po flasim për muzikën pop, ose muzikën bashkohore në aspektin e këngës, atëherë kemi jashtëzakonisht dhe po tregojmë çdo ditë, po i tregojmë botës talentet tonë që i kemi në përbotë. Ju e dini shumë mirë se vajzat tona, jo vetëm në muzikë, por edhe në
art të tjera, por edhe në sporte dhe gjithkund tjetër, po qajnë dhe po hapin dyrë të cilat nuk e në hapin dhe njëherë ma herë. Në më thonë që ky vend, në disa aspekte, po sidomos në muzikë, ka talent jashtëzakonisht të vokalit. Por, ku e shoh një mangësi, vërtetësin e atyre teksteve, sidomos në zhandrin hip-hop, qka thuhet për neve, në thonë si artist, ne qka këndojmë, ajo është shumë e vërtet, këndojmë dashurisë, këndojmë adheu, dhe këndojmë një diçkaje e cila ndodhë, në thonë sepse artisti çdo ditë merë nga populli dhe jep të populli. Gjitha gjonat janë këtu, artisti është ai cili i Picasso, se i merë ato detaje dhe i bëm për vete, por doja që në tekstet e zhandrëve të reja, sidomos që si që thash në zhandrën hip-hop, të ketë më shumë vërtetësi dhe jo gjërat të cilat të më prekshme. Tani, ju jeni bërë edhe një kantar mjaft i kvalifikuar, besoj që babai juaj ju ka shtruar atë rrugën e suksesit dhe që është këngëtari i mirë njohur i popullit shqiptar, në trepat shqiptar i Ilir Shaqiri. Na trego, a ka qena i shtysi për të ju vendosur në këtë rrugë për të vijuaj në karierën e muzikës? Unë, fillimisht, nuk kam dash më bërë këngëtar. Më thonë, nuk e kam pëlqy pjesën e fokus. Sepse do t'isha regjizor, absolutisht, sepse edhe regjinë e kam dashtë shumë. Por, për ta tërbeni detaj, ne ishim dvegjel, një ne jemi tre djemë, është Gojarti, Madhi, unë dhe Drenasi është i vogli. Dhe si fëmi na qoi Ilirin në shkollë muzikës. Këto s'ta kam tërgu më s'ty. Ok, pengu edhe në të rjetë parë. Edhe na qoi atje, ne u pranum tretë. Se cili prej, edhe prej vlezëve, ka pak brumë muzikore. Dhe ne u pranum tretë, po nuk shku mas njëri në shkollë. Dhe në vitin e arshëm, unë i thash, du me shku në shkollë muzikës. Tha shko vetë, unë të kam tërgu vjetë, s'ke dasht. Edhe i mendoj që unë nuk shkoj. Unë kom shku, prap jem pranu, me të njëjtin konkurs, dhe kam fillu. Dhe mbas një muaj gjysë, thash, unë jem të shku në shkollë muzikës, dhe unë jem të vazhdu shkollë muzikës. Ai nuk besoj. Edhe erdhi pasaj e pa që unë besoj kësha fillu, piano, solfezh, klasën e pare, kështu gjona. Pastaj, në kohën kur vazhdova fakultetin e muzikës për kompozicion, e adhurojsha shumë kompozicionin dhe nuk e mendojsha që një dit mund të bëja punëtar. Diku ka viti i 4 të fakultetit, e gjeta motivin edhe temën e këngës Banese Vogli, dhe qysh për ati momenti filloj u rikthy ajo dëshira e kakmotshme si i Vogël, sepse unë kam këndu në disa këngë me Ilirin, me babin, dhe me disa këngëtar tjerë si fëmijë, edhe pastaj në kohën e fakultetit veç se u rikthye dhe fillova dhe tash mendoj që nuk kam pas të drejtë në atë kohë që s'kam dash më bëhë këngëtar. Se është shumë e mirë edhe absolutisht unë them gjithmonë ngrëtësinë që dhe e publiku nuk ka që mimë që pagu. Patjetër, besoj kjo gjë ja ka vlerë. Absolutisht, po, edhe më vjeshtë. Leotrem, na trego pak ti për fillime tua dhe na trego sa gjatë je në skenë. Për dallim prej korobit që mendoj që nuk ka pas kader tjetër. Realisht, nëse flasim pak për prindë, edhe prindë e mi e kam pas një talent për muziken, edhe prionës të mamit edhe babit, do më thotë, dytë si fmi kanë këndu. Mirë po, korat kanë qenë shumë të fështira edhe nuk ju ka dhonë edhe shumë rëndësinat ko muzikës. Për shembul, është shumë interesant edhe më këto përthëm për jertë parë që babi jem kur ka shku në Peru dhe kur ka pas dasma dhe ju ka bashkan gjitë këngëtore me kënu me ta dhe ka shpreja dëshirë disi baba i vetë ja ka pas se thojmë në Kosovë pak bajat që nga i shkollës e kjo punë e muzikës nuk është najfar e big deal. Kështu që për këtë arsye dhe më thonë këtë munges dëshirës pri babës ti që s'ka mujtë me realizu më ka shtu i babi shumë për para kore ka kuptu që kam një loj talenti në muzikë. Zbulimin tem si këngëtare ka bo Ismet Kadishani, është një person që tash në mosh, për ndrysh është baba i Anton Kadishani të muzicientit që ka qenë bashkë me grupin Pro Band. A i kanë dëgju për një talent show që mbahet në Shqipëri,
në vitin 2006, edhe nuk kom shku dhe kom marrë pjesë në atë festival ku qysh kanë full, dhe më thonë kanë apliku dukën dhe rrëth 20.000 kretë shqiptartë, dhe më thonë Kosovë, Shqipërisë, të malit zjetje. Dhe aty ka rritë suksesja maj madhe që kom rritë mu kualifiku në finalen e Gjeniu të Vogël, që ka qenë shumë ngushtë, vetën 5 vetë. Kem qenë onë, kam përmend disuar me, bashkë me Vesa Zmolicen. Në dy si Kosovarë, se ka qenë bajagje e fështirë me atë konkurrencë ashtë madhe, me të përdu me në final, mjë, për mu, finalja ka qenë të shmimi parë. Dhe atë ku marri. Dëmdo kjo ka ndodhë në vitin 2006, me qenë se televizionin në steni, një bëjke transmitimin e klanit, në atë ku, u japë këdhe një shmimi radio televizionin në steni, fitova shmimin e radio televizionin në steni dhe shmimin e finalistit. Ma ndej sigurë që këm posë pauzat e mija, përshka këtë fazës e monopauzës e dhere sa filloj me ndryshu zani, dhe ma vëmë kom fillu me pjesën e popullores dhe kom vendos, kom bo kong tjera artistike, kom pas pjesë marrë të konga magjike 2-3 herë. Mirë po vetën e gjejt tek muzika popullore. Aty në flenë shpirti, ato kongë kënoj me dashni. E para se marrë korabi të regoha që unë jëmë rritë, dhe më thonë, në kërë në bona me ditë për muzikën, unë jëmë rritë me kongë të Ilir Shashirit. Sigurisht, sepse ishte koha ku ne dolëm mas luftë dhe ishte ai shpërthimi që unë e kuptova se çka është muzika, se para luftës nuk është kem dëgjuar shumë, se kam qenë i vogël. Dhe kështu domethënë e kam në bazë domethënë muzikën, sidomos sofrën këngë patriotike, këto i kam kështu në gjenë dhe i kam po, se me to jam rrit domethënë nuk besoj që mundet të ekzistojë një këngë që tash po vjen me lëvdu. Është korabi këtu, po nuk besoj që ka një kongë të rishashirit që une nuk e di. Për me kënu, nuk e thëmë, sepse ato që e kënë nëna i, asë në të asë kësë ku me mujtë me kënu asë njëherë, mirë po, nuk ka kongë ti që nuk e di. Dhe këtu e në kongë që nëjë në rritë, më ndejë dire sa ka fillu dhe ka ndryshu, dhe më thonë, muzika, mënyra e këndimit e gjitha këto, sepse na i më këngëtorë që normalisht duhet të erujtë, ndoshtë edhe traditin, po duhet me përcjellë trendin, sepse ne e shohim sot që është komercializuar shumë dhe sidomos kur je ndosme, sidomos kur e shet që çka po kërkojnë njerëzit nga njerë, ka shumë kongë që është aty edhe nuk të kënohen, mirë po t'je din që ajo është që kur t'ja njës me kënu, krejt njerëzit i kanë durë për pjetë dhe t'u imponuat një parkur me ajo. Mirë po mundona me rujtë edhe mundona me kënu të paktën në stilin tem që mos me t'inglu kesh, sepse mendoj që për muzikën ma shumë për këtë evaluimin e krejtë ndryshimin që ka ndodhë, mundet me folë ma shumë korabi. Mirë po, që muna me thonë, unë është që ne duhet me i këndu ato kongë. Edhe në fund ditës, ka njerë kur bona nervës, tëmë që nuk ka kongë të keqe. Vështë duhet me ditë me i këndu mirë. Kështë të vërte. Në tregove që je një këngëtar i zhandrit popullor, por në tregove, a kërkohesh më tepër në përdasma, marr pjesë, apo në koncerte, sepse tashme jemi edhe në Stinën e Verës dhe besoj që ka edhe koncerte të shumëta. Po, ne koncerte tash në Kosovë i quina Neja, nuk ka koncerte, isha të full mare që i organizujmë për gudbeqare, për kështu mirë, po ma shumë jetë në organizumë, të angazhumë për mënoj në organizimet e Nejave, partive që i organizujmë në Kosovë, dhe ato ndodhe ma shumë gjatë kohës dimrit. Gjatë kohës dverës, ma shumë me angazhu në përdasma dhe dhe më thonë përqëndrima i madhë jam i është ftesat i kam në Kosovë. Por falenderimi veçanë shkëm për njerëzit që jetojnë jashtë Kosovë, për gurbet qartë, sepse une dikun 90% dasmave aranzhuan prej jashtë që ata kanë marrë në majtë dasmat në Kosovë, kështë që përshfrydzi rastin që me i falenderu një kosisht, mirë po angazhim matë madhe në kam verës në dasma. Dua të dalë tek korabi, babajut, se që cekëm, Ilir Shaqiri, është, mund të them, një privilegj për ju, sepse tani ju edhe jeni në rrugën e ti këngëtarë dhe më tregu cila është një këshill që ju ka japë aj gjatë që të përdor një gjatë karjerës, apo dhe gjatë jetës suaj që ju ka mbetur, ngulitur në kokë dhe me ndoni gjithmonë në atë gjë. Të jesh i vërtet, absolutisht. Kjo është thonja që e përmend gjithmonë,
çfarë do të bësh, ti je i vërtetë. Ti je ai që je dhe jo dikush tjetër. Unë rastisht e përmenda parës kur pyete për muzikën bashkëkohore, si muzikën e sotshme që përdoren nga trit, ose që prodhohet nga trit, sidomos ata që prodhohet, jo që përdoren. Dhe me thonë, ka shumë gjona të pavërteta mbrenda. Ne duhet jemi të vërtetë, ne duhet jemi ata të cilët jemi të krijuar, jemi të brumosur, jemi të formsuar dhe jo të bëhemi dikush tjetër. Jemi absolutisht, si në, po sidomos në muzikë, jemi shumë të ndikuar. Ndikuar një shpejt, çdo zhandër i ri që vjen ne e përqafojmë, gjë që për mua nuk është ajo që unë e duo ose që e bëj. Normalisht kemi shumë gjëra të bukura në muzikën tonë burimore, në muzikën tonë popullore, dhe ato mund t'i marrim dhe mund t'i sjellim kohë, mund t'i bëjmë gjëra moderne, siç bëjnë edhe popullit. Për shembull, populli turk, populli grek, populli indian apo të tjerë, domthonë asnjë këngë e tyre nuk mund të krijohet pa pasur diçka popullore brenda. Për mua ajo është e shumë e vlefshme. Kohëve të fundit e shohim që është bërë trend që këngët e vjetra të kompozohen dhe të bëhen si të riorkestrohen. Po. A mendoni që ta bëni një gjë të tillë? Po, unë kam bë disa këngë, domethënë udhët e mia, kam bë Hasan Agën, kam bë Ndardani bjeni të panja ku ferrin, i kam këthy në zhandrin rock, edhe për mua është e një diqka cilën mund edhe qufë një se brezave tjere t'i japësh një ide se ajo kongë mund të këndohet të ndryshe. Po kjo është bukuria kongëve shqiptare, se prej dy telave të qiftelis, një kongë e cilë është kriju prej dy telave të qiftelis që mundësit e saj nuk janë aqë të mdo, janë kriju gjitha të kongë mdoj, gjitha të perla të muzikës shqiptare, por që këto këngë mund bëhen edhe me bende, mund bëhen edhe me orkestra simfonike, mund bëhen edhe me mix, kore, mix e tjere tjere, e kjo është e bukur e këngës shqiptare, dhe unë absolutisht që do të vazhdoj të bëjt me shumë kratësi. E din që gjatë gjithë kohës tashme jeni në shumë të angazhuar me mbrëmje muzikore dhe është të pamundur që mos të keni një moment të bukur dhe të paharruar. Të më tregoni se cilin nga ju? Jëm të menu dhere ta qenë korabi. Ne kemi shumë momente të bukura, absolutisht. Ne kemi shumë momente të bukura, e pak momente të cilat ndoshta nuk të pëlqejnë ose mund të ketë në diçka që absolutisht se ne jemi në proces të punës edhe momente të bukura zakonisht me kolegët që jemi, dhe me thonë mundësi që krijohen duke krijuar muzikë, duke interpretuar muzikë, normalisht gjatë performancave tona, atëherë ajo është më e bukur. Për shembull, mund të them që do ta jap një rast, kënga e Tovarja, që është e Ilirit, është krijuar pikërisht në darëse. U bë një darëse më e gjatë, deri diku ora 5 mëngjesit, dhe nuk kishim më këngë çka të këndojmë. Edhe aty për aty Ilirit i erdhi teksti, kur qel djeli syrin, herët për bishar, syrit e të varës, hapet si kristal. Edhe me një melodi dhe cilën ta vazhdo një melodiem, ta se përshkoj ta shkruj, ta se mos në shpejtë si, po. Edhe kështu dhe me, këtu janë disa momente që kanë do, që gjatë performansëve, ka arë një motiv për një kongë të rejnë. Moment, mendoj që, ashtu si që tha Korobi, për pjesën nga shkonja për gzim, për qef, edhe kjo është me e mira, që është bazikja. Mirë po, për mu, ndjenja më e veçantë dhe më e mirë është kur njerëzit i këndojnë këngët me ty. Edhe ti del me një skenë, edhe performon. Gjithmonë e kumon shembul një intervistë Cimës, u prej po që shpirti ti tash ka ndru jetë. Mirë po thotë që nëse del me bo në skenë humor, edhe nuk ke shkërkush kur e bon humorin, ma mirë të belshu skenë edhe me ra poshtë. Edhe une gjithmonë e vlerësoj këto se mund është me dojnë në skenë, po mos me të pranua, ta mënyrë është po kënonë atmosferin që bëbën, është shumë e ronë për një këngëtar, artist në qëfar do lemi e qofta jo. Mirë po, në këtë rast knatësin më të madhe, ma jepë nëse vlasëm për neja, kur njerëzit, këngën që e kënonë, do më dhe ta fillu mi kënu krejt me ty. Nuk ka rëndësi është kënga e jem, është kënga e dikujt, është kënga që pekënojnë edhe pekënojnë krejt ata. Për shembull, një prej këngëve tashmë hit gjithandej, edhe pse ka qenë konga mora fjallë, ku dëshë e kënën krejt, njerëzit e kënën bashkë me ty.
dhe momente tjera edhe emocionale dhe edhe të prekshme edhe të mira janë momentet e qiftit. Për shembull kam disa momente kur ata vallëzojnë edhe disa këngë që i këndojmë na janë shumë me emocioni kënaj, sepse ta japin atë kënaqësin varet, do më thonë tekse, apo i kënohet nusës, apo dhondrit, janë disa momente që une, pavarësishë në gjdo ditë kur e ki dosëm, dhe gjdo ditë e kënohet njëtë në kongë, dhe gjdo ditë e njëti se ndodhë, edhe pse përseritet, ju kom thonë atë dasmurve, e njëti emocion, e njëta rënqedhja trupit, e njëta, nuk është një ndjenjë që nuk përshkruhet, sepse une i vlerësoj shumë a shumë se sa nejat dosëmat, sepse është një respekt shumë i madhë që ta jep një krye familjar që vendos me të shtinë familjet vetë edhe me ta besu momentin më të rëndësishëm të fëmisë vetë edhe dhe gjitha t'yre njerëzve është përgjithsi e madhe me shkute një familje, me u përkujdes ti për gëzimin e t'yre familjar. Kështu që momentet më të mira i marë prej dosnove, prej aty ku bëtë fjallë kështë nona, baba, djali, kër i kënuhet atyne edhe shënë sytë atyne atë emocionin dhe atë gëzimin. Ato janë momentet ma nuk e di, nuk kam shpjeg, janë momentet ma të mira në herë që mundet mi përjetu një këngëtar që e ndjenë edhe dënë muziken, sepse dikush është këndë dhe të marë porë dhe të se më kuptojnë. Mirë po, në këtë rast, këto janë emocionet e mija ma të mdoja, momentet ma të mira që i përjetoj. Të gjitha kemi pas të vështirë, kemi e tim që kemi kaluar një kohë mjaft të vështirë me periudhën pandemike. Por, Korap, te e shfrytëzove në një mënyrë shumë, do më thënë se besoj për ty, por edhe për të gjithë ato lexues që kaj të shirë të lexojnë dhe e dojnë librin. Ja kushtove babajit tënë dhe këngëtarit tënë të mirë njohë më tërë, Ilir Shaqiri, 200 këngë në ka opusi muzikori, kam account autorit Ilir Shaqiri dhe besoj që ke bërë një gjë shumë me vend. Na trego si u prit të gjithë. Po fillimisht që the e shfrytëzove, fillimisht duhet ta tregoj një diçka të vogël. Profesori jemi nderuar Hajk Zaharian, gjatë studimeve në fakultet. Ne fillum fakultetin erdhëm prej shkollës mesme, domethënë, dhe si çuna të ri pak të lasdrum. Normalisht. Edhe së mësojshim shumë fillim fakultetit. Edhe ai mulin dhe tha më nxjerr ta listën, tha çka kemë bërë sot. Kam tash listë. Okej, tha, ma nxerë tha listën, tha që kemi bërë nesër. S'kam listë, absolut. E ma ka dhoni një mësim shumë për një. Nëse zgjohësh më nxesë dhe nuk i thu vetit që kemi bërë sot, dhe nuk nëse bjen me flejt, pa i thonë vetit që kemi bërë sot, ti liri është në rritë është atë ecme për shtë. Dhe ajo fjallë, definitivisht më kam dimu dhe po më dimu në gjithë dhe ditë. Gjatë kohës pandemis, e mendova se qka mund të bëjt diqka që mund të shfrytëzoj këtë kohë. Edhe studion se kisha, ne ishim të izoluar, ne ishim në banes, ishim me familje, edhe nuk, e kisha vetëm një piano, më thonë piano elektrike, edhe tash ajo ishte pak edhe problem, se unë jam mësu që të ditë shkojnë studio, dhe të kohën matë madhe kaloj aty. Edhe më lindi ideja, thash pëse unë nuk i transkriptoj këngët e lirë. Dhe fillova me 100. Kur fillova me 100, e i përfundova 100, mu duke pak. Dhe i vazhdova i bonat 200. Dhe nuk deshta njëherë me i tregu i lirë, deshta me jabo surpriz. Për 60 vjetorin e ti të lindis, që i kishte, që i ka me 60 vjetor, 1960 të lindis, dhe i bindu që në vitën 2020. Por atër nuk u lejun dhe e shty, u shty për një vjetor. Dhe fillimisht që deshta me tregu, nuk deshta me tregu, deshta me abo surpriz, por janë disa detaje të vogla në, sidomos në tekstet e ti, edhe sidomos në incizimet e këngëve të vjetra, ku edhe incizimet nuk janë as të pastra, dhe nuk kuptohet mirë se fjala, ose kori, ose vende edhe i liri, por kjo i përket incizimeve, dhe më qështi teknike, edhe vendosa me tërgu. A i fillimisht nuk ishte qef se ta le, ta se e bën dikush tjetër. Ta shë jo, dhe ta bëjë unë, ta se ta bëjë dikush tjetër. Dhe kështu u bë libri, mas saj, unë i falenderim shumë të veçantë kam për profesorin Valton Beqiri dhe profesor Arben Veselaj. Profesor Valton Beqiri ka qenë recenzenti muzikor, dhe profesor Arben Veselaj ka qenë recenzenti i teksteve.
Edhe gjithashtu një diçka që kam bë, që sot ndihem shumë krenar me të, është nga një faqe A4 të gjithë bashkëpunëtorëve të Ilirit, një përshtypje se si kanë kaluar gjatë tjetër. Dhe sot unë i kam 3 përshtypje të 3 njerëzve që sot nuk jetojnë më. Është profesor Fari Beqiri, është kantautori më i njohur Zef Kakuza dhe është instrumentisti më i mirë i instrumenteve popullore Frymëmore Shaqir Hoti, të 3 njerëz që sot tre muzicianë të shuar që sot nuk jetojnë më, dhe për të jam njerëz që ishte kënaqur edhe me gjithë ligjin që është kriju. Besoj që ke bërë një punë mjaft të shkëlqyer edhe shumë, domethënë se faleminderit, ky është vetëm fillimi. Iliri ka 800 këngë diku parafërsisht, kështu që i kam nxjerr vetit punë. Ne bo edhe 600 tjerë. Me pas që me bo që të ditë. Shalla se ka pandemija. Drego se e pritëm këtë botem, këtë liber adhuruesit e këngës popullore shqiptare të jeni shqaqime? Libri është i transkriptuar. Më thamë në librit janë notat muzikore, normalisht legaturat, frymarrjet, tekstet e teksteve ku i do të ku vendoset fjala, që ato i lirë ka qenë shumë detajist. Edhe pjesa tjetër teksteve, do të thon teksti normalisht si shkruhet poezia, dhe disa pjesë informative se kush e ka kompozuar, kush e ka orkestruar, kush e ka kënduar, sepse i lirë ka kompozuar edhe për tjetër. Për shembull, apo vjen me mund ndërnic me shku kënga. Ka shumë pak njerëz që nuk që e din që kjo këngë është i Ilir Shaqir. Ose për shembull, kënga e Tahir Sinanit nga Tropuja në Berish, vjen një këngë malësie. Ose për shembull, Odrenica ime hapja kullës derën. Ose Mbahu nane, mos ke frikë se i këtë djemë të Amerikë të këngëtarës ma dhe shkurët i Feza. Dhe më dhënë, qa du të them, se këtë liber, ose këtë liber, është bo ma shumë për autorët dhe ata të cilët kanë punuar dhe fatë mirësisht i liri ka pas bashkëpunëtorë të jashtë zakonshëm. Sepse ne kemi diskutuar shpesher që karriera ti nuk do të ishte kjo që është, po mos ishin edhe ta njerëz brapa ti ose me të. Domethënë, ky libër është më shumë për t'ju treguar gjithëve se kush i ka realizuar të këngë, sepse gjithë njerëzit dinë që këto këngë janë të interpretuara nga Ilir Shaqir. Dhe deri sot, me që më pyete si ka ecë, libraria Dyqagjini njofton zakonisht për shitjet e tij, janë është një numër i madh, pëlqimi është shumë i madh, kërkesat janë shumë të mëdha. Si brenda Kosovës, rajonit, më thonë Shqipëri, Kosovë, Macedoni, Maltezi, Preshevë dhe pjesë të tjera, por edhe shumë nga diaspora. Kështu që deri tash, më ndoj që është kreqë. Tregoni, nga qëfar inspirohen i më te për të shkruar këtë? Unë nuk shkruj. Ti nuk shkruj, unë shkruj. Unë shkruj dhe tekste, shkruj dhe këngë. Edhe orkestroj, gjithashtu ka edhe studion time që incizoje ke mundu më bu një mixer men me zërë. Pse jo? Edhe inspirimi vjen nga gjithë shka. Nga një fjallë e bukur vjen inspirimi. Nga një dalje në natyrë, nga një këndimi një këngës tjetër vjen inspirimi. Nga dëgjimi i një instrumentari ose një instrumenti vjen inspirimi. Unë e thashtë dhe maheret, gjitha gjonat i kemi këtu, por artisti është atë cili i ka edhe i bën për vetë. Për shembull, kënga na dalim sonte e kam pas kriju, kënga ka dalë në vitin 2008, unë e kam pas kriju vitin 2002-2003, refrenin, edhe ka pas fillu, o la le, la le, la le, o s'kisha tekst. Edhe dikur, në base e realizoha këngën Banesa Vogël, e kisha harru dikun në mes të aty në folderave, këtë refren, o la le, la le, la le, dhe më erdhi ajo të thras nga Loç ka zemrën sonte më dot. Kjo do të thotë që mundet me qëndrum se ti na i kong hit që del mos nga 5-6 vjet. E njëjta version ka ndodhur me këngën Tina, e kam krijuar në vitin 2009 dhe ka dalë në vitin 2015. Pse e kam lënë atë gjë? Dhe pse sot kam këngë të cilat i kam krijuar para 10 viteve dhe nuk i kam nxjerr ato zdi me tash pikë. Nuk e di, ndoshta nuk je shumë i bindur që a unë për shumë për këngën Tina, këtë rasë që është një ndër këngët e mija më të pëlqyer për publikut, unë nuk kam qenë i bindur edhe kur e kam nxjerr. Po e nxjerr një këngë, nuk kem 100% i bindur, po okej. Ajo ka bo, si me thonë, sot ku do që shkoj nuk mundem pa e këngën.
qesht. Mjaftë të dëgjuar dhe të pëlqyer siç e thatë edhe vetë nga publiku shqiptar. Por këngët që i realizoni dhe a janë të dedikime? Ka dhe dedikime, ka dhe gjëra të cilat unë tash inspirimi vjen prej gjithçka. Normalisht diçka që i këndohet për shembull fëmis. Fëmis tonë, unë kam krijuar këngën birri im, që i kam kushtuar djalit tim, që i ka në moshën kur u bo vetëm, kur arriti moshën 3 vjeçare. Kam raste të tjera për shembull kur kam këndu këngën ata u bën dritë për fëmijët e Asharave, për shembull bashkë me babin, ose edhe këngë tjera, por nëse më pyet për gjinin femnor, atëherë duhet më pyet tek shkruesi se si, nuk i bëj me tekst. Ose disa tekste nuk i kam. Jo, zakonisht është për shembull për unë që nuk shkruaj. Ideja është që nëse shumë mirë shkruaj shkruan edhe mënyra që ndihesh ti shpirtnisht. Besoj, në shtatë dimë shkruaj po se kum provu. Po nuk du me hjani. Në ngjarje që e kum dëgju ose në ngjarje që më ka ndodhur mua, i kërkoj për shembull unë me të kërku tek shkruesit që ai më elaboru. Ti mundesh më tregu ato pikat edhe ku po don me dalë temin kryesore, mirë po ty mundesh e bën një kërkesë të dikush që mundet me shkru mirë edhe me komponu, edhe me kalëzut pakten idejnë. Sepse, sot është letë mundesh, muna mi thonë korobit, ma bën një kongë dashnije. A bëdena dhe ty e lenë kjo mundet me bodi, shka mirë po, dënë mi të regu që apo dënë mi të regu ti me atë kongë. A bëdena, nëse kjo e ka po që për jetë pare ka po një femën 0%. A bëdena, po jenë të okonë me full për qatë femën që e ka po 0%. Së po du më thonë se nëshe gruja jote që e ke po të lëqenat në farqike, po kushtemi është të morë është. Unë e gru në kam qohë. E mirë, nuk e ka po, po... Dikusht, po, dikusht tjetër ka mund të thonë korobit. Të më thonë, shumë njëzë janë dashuru. Edhe kongat e kalja u qindë dhe nështë edhe shumë kong tjera që ka mund të musë më ndëgju. Bon fjallë të një vend që janë taku. Të Ulqini ose në Tiranë, Pelam ose në Shkodër, Shkodra ka shumë dashuri. Do më thonë shumë tekste, shumë të mund është mësë me ditë, më shkru mi po me boni një kërkes që shpo dhe me trajtu një kongë. Masa ne i trajtimin është të dikush është i talentum për atë punë. Folim shumë qka dhe rrëth muzikës, rrëth karierës suj, por më të rego kumë e një pjesë më tepër për koncerte në Shqipëri, Kosovë apo edhe jashtë? Është fjalla për kohën. Unë personalisht duhet me tregu që pandemia më ka dëmtu mjaft shumë kur e mora atë hopin me fillu në jetë me majtë edhe jashtë Kosovës. Edhe kam qenë, dëmë thonë, diso vende jashtë, po flasë për Evropë, po flasë për Gjermani, Zvicër edhe për herën e fundit në Finlandë. Dhe në atë kohë, kur isha ato e mora atë, që thujmë në atë hozin, që atë e ndodhe që është e pandemisë edhe mandej kom posë personalisht në problem me viza, edhe sidomos në rastin e fundit para disa muajve që më është refuzu. Pavarësisht ftesës që kom pas në Suedi, mirë po është e rëndësishme për mua që kërkesat ekzistojnë, mas ane këto mundësi teknike, politike, gjitha këto janë çështje tjetër, mirë po edhe ndaj kom kërkesa, mirë po për momentin që po flasim, çështja e muzikës dhe koncentrim më i madh është te dasmat, edhe te këto neja që organizojnë gjatë kohës dimnit, po flas vetëm për Kosovë. A keni ndonjë projekt të radhës që jeni në punim të ti? Unë kam projekte, kam studin si së tregova dhe ka... Nështë ta mund jenë mi 100 projekte që janë njësë, disa janë përfundume, disa nuk janë përfundume. Por, po bindëm gjithë ditë e ma shumë që duhet të plasojnë ma shumë. Pikrisht për arsyen e vetme që nuk duhet muzika shqiptare të lehet në dorë të atyre që nuk e meritojnë. Definitivisht. Kjo nuk vlenë për mua, vetëm për mua, po kjo vlenë për gjitha ata artistë të cilët janë të vërtet në këmbit të tyre. Mos i lojmë gjonat e pa vërtetat të hynë në muzika shqiptare. Këto e diskutoj dhe i them shpesh babaj tim, që ke hala mundësi, ke hala forcë që mund të krijosh, sepse muzika të cilën ti e bën, kolekte tu e bën, dhe në përgjithësi, artistet e vërtet e bën, është ajo e cila popullin e kam bëjt gjallë, për vazhdo në kam bëjt gjallë, dhe asë një herë nuk shumë.
Dhe këto që ka krijuar sot në disa drejtime, por flasim në përgjithësi, këto janë këngë të cilat nuk do të jetojnë. Dhe pikërisht për këtë arsye unë po bindem, por arsyeja pse unë s'kam punuar ose s'kam plasuar është që jam marrë shumë me shkollën, jam marrë shumë me profesionin e muzikës klasike dhe jam i bindur që shumë shpejt duhet të jemi më aktiv. Lutrim, çfarë mund të plasim më atë? Unë e përmënin 7 orë me pushu, më ndej... Ska pushu. Men... Dhe në pushu, pak. Më ndej e prej të torit, nuk e mirë qëtëm, gjithë flasin në intervista për data, për mu edhe kur s'ja qëllaj. Gjatë kohës dimrit, me në që shkua ma për përstashme, kur kena ma pak angazhime edhe me menu për pun të kongve kështu, unë kam një plan për një album live, edhe për një album tjetër me baladën, do t'jenë kong të këndun edhe kong që unë i kënojmë mas shumë të dashni edhe që mendoj që aty në kongve me kapacitetin tempu ja udo hakun që dojnë të na. Dërsa se përket kongve të reja, kam plan me bo një kong, mirë po koncentrimin e kam tek këto kong që përdu mi punu në studio, që ideja është me konë sama profesionale edhe me pos njëzit albume, që me ndëgju mënyrën se qysh kënoj live për ata cilët nuk kanë mujtë me ndëgju nuk kanë qenë në nejat e mija ose në dasmat. Kjo është një ide që e kam për momentin, mirë po, të po, të bo. Unë du të lidhëm tash me leutrimin, se unë leutrimin e kam edhe vendas, edhe jemi dytë të Skënderajt, edhe të Drenicës, dhe leutrimin është një vokal fantastik. Drenica vetë është trejnë. Po, edhe këngëtarë. Edhe këngëtarë. Edhe këngëtarë. Po, që aty hynë. Kështu që është një vokal fantastik, është një vokal kristal, i bukur, i pastër, edhe me, si maj malë që jo, me një inkurejim shumë të malë, leutrimit dhe ditërësha që më së ndalë asë njëherë, sepse mundësit e ti janë shumë të më dhalë. Edhe ky duhet të lejë vullën e ti me këngët e ti, jo me këngët e tjerve, me këngët e ti në industrinë dhe në muzikën shqiptare. Absolutisht edhe plëtsisht e merituar nga leutrimit. Të vazhdoj edhe kërë... Falënderit, kërra për se këna bo më lepë duma një... Jo, unë më thash që ata që e njime. Falënderit shumë. Mund tjetë, mund duket nështë lavdat, po unë ja them edhe para syve edhe mra pas syve. Një për gjështë. Falënderit shumë. Po të rëgoj ty që mi të rëgoj këtë botës. Falënderit shumë. Unë me ju falënderoj që ishit pjesë e jona e televizionit të UTA dhe faleminderit që ndatë kohën të jeni me neve. Dhe ishte shumë knajtësi që ndamë në kohën dhe bashkë biseduam për projekte tuja, për sukseset e juja dhe për shumë qëka tjetër. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit shumë.